Konceptin e saj për drejtimin e bashkisë së Korçës e ka prezantuar kandidatja koalicionit Bashk Fitojmë, Ledina Alolli. Ajo tha se në qendër do të jetë bashkëqeverisja me qytetarët dhe për qytetarët. Unë do të krijoj disa zyra ekskluzive në bashki dhe disa koncepte të qeverisjes lokale të cilat kanë në thelë bashkëqeverisje në kryetari për rinjin. E kemi konceptuar në këtë mënyrë, sepse përparësia jonë duhet dhe do tjetë rinia korçare. Në kryetari dytë për bashkinë e Korçës do tjetë në kryetari për arsimin, sportet dhe kulturën. Një në kryetar për turizmin, infrastrukturën dhe trashëgimin. Një në kryetar tjetër do tjetë për fshatin, agrikulturën, mbrojtjen e prodhuesit dhe atë të konsumatorit. Kemi menduar që një drejtori brenda bashkisë së Korçës ta kemi për komunitetin rom dhe atë egjiptian. Gjithashtu Alolli tha se në bashkinë e nesërme të drejtuar prej saj do të fuqizohet edhe mëtej drejtoria kujdesit social, si dhe mbrojtja interesave të grave dhe vajzave. Ajo theksoi se çdo nismë bashkisë do të merret pas një referendumi lokal. Një element tjetër i rëndësishëm është dhe referendumi lokal për të gjithë nismat e bashkisë së Korçës. Vendimet që do të prekin Korçën do të jenë vendime që do të merren nga korçarët, nga të gjithë qytetarët e saj, dhe jo nga Tirana, apo këtu nga një grusht i mbyllur njerëzish. Një tjetër çështje e prezantimit lidhet me 10 urdhëresat e punës që do të jenë thelbësore në bashkinë e drejtuar prej Alollit. Këto 10 pika të forta ne do t'i quajmë urdhëresa pune, urdhëresa të cilat nesër do të sjellin ndryshimin. Korçë e ngrohtë, e pastër dhe moderne. E dyta, nga ferma dhe toka bujqësore në tryezat e qytetarëve. Dora e bashkisë larg xhepit të qytetarëve. Korça e çliruar nga zaktimi të gjitha hapësirave publike dhe ndërtimet jashtë kritereve urbanistike. Bashkia kujdeset për ty. E gjashta, qendra rezidenciale, rehabilitimi me kondicione të ndryshme fizike, qendra terapeutike multifunksionale për fëmijët me aftësi të veçanta dhe për fëmijët me çrregullime të spektrit autizëm. E shtata, ngroja e shkollave dhe kopshteve që do t'jetë një mirëqenie për fëmijët tanë. E teta, rivlerësim urbanistik dhe ndryshime në infrastrukturën rrugore. E nata, transparencë dhe vetëm transparencë dhe ekonomi e të gjitha të ardhurave të bashkisë së Korçës. Dhe e fundit, shtimin e ambienteve sportive dhe çlodhëse për të moshuar, për pensionist, për të gjitha kategoritë, në territorin e bashkisë së Korçës.